Parlamenti nuk zhvilloi dot mbledhje sot për shkak se deputetët demokrat bllokuan sallën e seancave plenare. Ligjvënësit demokratë erdhën rreth 60 minuta para orës së lajmëruar për mbledhjen e parlamentit. E bllokuan foltoren dhe vendet ku ulen anëtarët e kabinetit qeverisës, duke mos lejuar zhvillimin normal të seancës plenare. Nuk është parlamenti Prokuria e Tiranës. Se bëm dot parlamentin ti Prokurinë e Tiranës, ti e turpi Shqipërisë. Për shkak të situatës së krijuar, majoranca shtyu mbledhjen e parlamentit e deputetët socialist u larguan nga salla e seancave duke fikur edhe dritat. Radikalizimi i aksionit opozitës erdhi për shkak se shumica socialista rrëzoi një javë më parë tre komisione hetimore të kërkuara nga PD. Si dhe rrëzoi pendimin e shumicës së deputetëve opozitar që drejtuesi demokrat i reformës zgjedhore Jeto Erd Bylybashi. Kur ti opozitës i mbyll çdo rrugë institucionale për të vepruar si pas kushtetutës dhe rregullores parlamentit, pa dyshim që kuvendi nuk mund zhvilloj veprimtari normale. Replikat mes demokratëve, socialistëve vazhduan edhe jashtë sallës së parlamentit. O ta uran ty kam përdor panda dhe s'kemi thënë gjë, por... Në emër të Partisë Socialiste, Bledi Çuçi sqaroi pse majoranca vendosi të mbajë në krye të reformës zgjedhore Enkelejt Alibejain, i cili është mbështetës i Lulsin Bashës. Bashkëkryetari duhet mbarti të gjithë konsensusin politik pa diskutim. Ajo është një reformë politike. Nuk është një detyrim rutinor i parlamentit. Mos harrojmë këtë gjë. Por qëndrimi i socialistëve është i papranueshëm për demokratët, cilët theksojnë se nuk mund të vendosë PS, secili përfaqëson Partinë Demokratike. Tani Çuçi është një gënjeshtar i pa skrupull. Kur themi që komisioni është ngritur mbi bazë konsensusi, nuk ne kupton kur që ne do i caktojmë njëri tjetrit me konsensus antar. Jo, komisioni funksionon mbi bazën e konsensusit, do me thanë se ligjet, nenet, që a i miraton, do t'i miratoj me konsensus. Dhe t'il ka qenë në 32 vite. Lideri i opozitës Berisha paralajmëroi se dita e sotme është vetëm fillimi një betaje të re kundër qeverisë. Por një gjë ta kemi shumë të qartë, tërheqje nuk kam. Por ndërsa deputetët e Partisë Demokratike qëndronin të ngujuar në parlament, majoranca socialiste vendosi përjashtimin e 26 prej tyre për 10 ditë nga punimet e kuvendit.